ky handicap ka filluar që me dy formacionet e para politike në vitin 20, Partin Popullore dhe Partin Përparimtare, metamorfozën e tyre dhe mënyrën se si ata përballeshin me të vërtetën dhe narracionin që ngritën. Kjo u bë me ballin kombëtar, me legalitetin, me komunistët, të cilët tan paradoksalisht njerëzit nuk arrin të kuptojnë që lufta nacionale shqiptare ka pasur vetëm 3% komunist në pjesën statistikore, ndërkohë që po dëgjosh narracion tani thonë që të kuqt dhe komunistët. Edhe Enver Hoxha vetë nuk e kuptonte marksizmin, përveç dy ideologëve që kishte në atë kohë, që kishin ardhur nga Rusia dhe që përfunduan keq, dhe ata njerëz e ndihmuan Enver Hoxhën për fatin e keq.